Sot shënon data 18 orë, kur kanë kaluar disa ditë nga tërmeti i tmerrshëm i 26 nëndorit, duket se qytetarët dursak po i kthehen normalitetit. Ditën e nesërme do të rinis procesi mësimor pas disa ditë ndërprerjesh. Me kamerën e televizionit Adrianet, fokusojmë sot që qyteti ka më shumë lëvizje. Dyqanet një nga një po nisin të hapen, dhe ne shpresojmë dhe urojmë për një rikthim sa më shpejt të qytetit në normalitet, aq më shumë në këtë prag festash të fundvitit. Yeah.